ndëruar teleshikues, mirë se vini në emisionin Pa Rrotulla, që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 minuta dhe me ritransmetim çdo të ejte ora 12:00. Për shkak se kemi kaluar që 12 vite nga çlirimi i Kosovës, nga ushtria çlirimtare e Kosovës dhe forcat e NATO-s, neve në të shumë në raste në debatet ndryshme kemi thënë se në një farë mënyre e kemi harruar të kaluarën tonë, kemi harruar një luftë e afërt, e që popujt tjerë, qoftë amerikan, anglez, francez, suedez e tjerë, bojnë filma e emisione për luftrat e tyre, ndoshta edhe për para 600 viteve. Janë brezat të tërë të mbas luftës që faktikisht nuk e din se si u zhvillu lufta e ushtrisë çlirimtare, si ndodhi lufta e prekazit, si u bë ushtria çlirimtare e Kosovës nga 300 veta në 14.000 ose 20.000 pjesëtarë të ushtrisë çlirimtare, që edhe vetë generali Veslik Larg tha se ishte ushtria më e fuqishme dhe që u rrit më shpejti në një afat shumë të shkurt kohorë. Për këtë arsye, ne në emisionin Pa Rrotulla që disa emisione kemi trajtu këtë periudhë të lavdishme dhe më të lavdishme të kombit shqiptar, edhe brenda kufive të Kosovës, por edhe jashtë, sepse në këtë luftë kanë morë pjesë të gjithë shqiptarët pa dallim feje, krahinë dhe ideje. Për të sqaru se si ndodhen shumë gjarje brenda dhe jashtë Kosovës, e sidomos në veriu në Shqipërisë, unë sante kam ftu musafirtimin special generalin Kudosi Lame, i cili ka qenë lidhur drejt për drejt me ushtrinë çlirimtare para se të ndodhte lufta e prekazit. General, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetëm. Faleminderit shumë, po flitet shumë, në shumë të raste, po spekulohet shumë rreth luftës të UÇK-s, nga njerëz që s'kan qenë fare të kyçur në luftë, nga aktorë që s'kan pas të bëjnë fare me luftën, nga spekulant kafenesh. Mirë po unë ju kam ftu që ju të rrefeni për pjesën e juaj, se çka dini për UÇK-n, për qëndrimin e shtetit shqiptar, të ushtrisë shqiptare, të oficerve shqiptar, të ushtrisë shqiptare, dhe kam privilegjin kështu që po takohemi në liri, e mi taku edhe në luftë. Pytja ime e parë është, ju keni qenë general i cilit divizion dhe cilën pjesë të teritorit shqiptare keni mbulu si ushtarak shqiptar. Ju e filluat me elementin spekulativ para se të bëni pytjen. Po. Dhe unë jam i detyruar të jap një përgjigje para prake njëherë për elementin spekulativ, pastaj të vike kjo pytja ju. Dakord. Qështë shtrojt? A pajtosh me mua jo? Më falë. Që është shtrojtë kështu? Disa mendojnë se në kohën e luftës pundja në bë përmendsh. Dhe tani, me që se pundja në bë përmendsh, nuk ka asë një gjë të evidencuar, mund të flasësh, më fani, mund të flasësh si duash dhe merët si e vërtet, apo evidencuar si historia ajo që ka them unë sot, pa marë parasysh se çfarë ka ndodhur dje. Kjo është gabim i rëndë nga ata që spekulojnë në këtë plan, sepse nuk duhet të mendojnë që pundja në bërë përmendsh. Edhe atje ku nuk kanë shkruar 10, është gjetur njeri që ka shkruar. Ekziston një letër diku, ekziston një dokument diku, ekziston një informacion diku, ekziston një raport diku, ekziston një plan diku. Ndoshta nuk janë shumë komode ato letra, ndoshta nuk janë shumë perfekte, nështë ta kanë edhe gabime gjusore, nështë ta kanë edhe gabime shprejesh, nështë ta kanë edhe mangësi shumë mëdha, por ekzistojnë. Kjo është kryesore. Ata që flasin, është mirë, ta kenë parasysh këta. Ta kenë parasysh. Ka një letër diku, për çdo gjë që ka ndodhur. Diku që ka dhënë një letër diku. Besa. Dhe nuk është mirë që nesër, biseda ime, kur dala e letra, më thot dikush, po, Kudosi, po, si, ke letra flet ndryshe, ti ke thënë ndryshe, cilat janë marrëdhëniet e tua me këtë letrë. Se ekziston. E dyta, më thënë të drejtën, mua më krijojnë shije të hidhur ata që flasin, dhe flasin ose pa emra, ose vetëm me emra të rënëve.
Po mirë, këta që flasin pa emra, me kë kanë qenë në front, me kë kanë qenë në luftë, me kë kanë biseduar, me kë kanë ndëtur, me kë kanë bashkëpunuar, te kush kanë raportuar, kujt janë paraqitur, kë kanë pasur varësi? Nëse ke qenë në marrëdhënie të luftës, gjithë këto elementë janë prezente. Unë nuk kam dëgjuar deri sot se lufta mund bëhet nga një individ. Një individ mund dalë, mund vrasë edhe 100 veta, mund vë edhe mina të hedhë ndërë godinat më dhaja, por luft nuk bën ai. Lufta përbëhet nga një masë madhe njerëzish që disiplinohen dhe rështohen. Kështu që për mua më krijon një shi të hidhur këta që Flasin dhe s'përmenin asnjë emër. Flasin dhe nuk tregojnë vendet ku kanë qenë. Flasin dhe përmenin vetëm emrat e tronëve. Sikur s'pas kanë ngel askush i gjallë nga ata që kanë bashkëpunuar këta me ta. Nuk më duken qesharak, edhe kur janë funksionar të lartë, edhe kur janë luftëtar të thjeshtë. A janë qesharak apo janë rënca? Nuk normal njeriu. Njeriu që së përmend do të emra? Rënë, gënjen dhe më thonë. Mashtron. Ha? Mashtron. Njeriu që i referohet vetëm të vdekurit? Mashtrimi është... Mashtron. Ashtë më eronë se rëna. Tani... Po se të mashtru... Rëna është personale. Po. Mashtrimi u përshpun të tjerve. Sigurisht. Se rëna mund t'ju rënë ju... Kutus ju me lajemi... Kudus kjo ka mashtru, e ka rejt me lajimin, është personale. Kurse mashtrimi për më mbledhë shumë, ka shumë hapsirë. Sigurisht. Dhe kur unë këthejmë në një mashtrus, të ne, ju më keni thirë, mua këtu nuk më keni thirë për të më dëgjuar ju, apo jo? Absolutisht. Ju më keni thirë që të më dëgjojnë të tjerë. Sigurisht. Për të rejtë më keni thirë gjënë tjerë, të atyre, nëse unë jam mashtrus, unë po kryu një mashtrim të përmasirë, realisht një akt të dënushëm. Realisht një akt të dënushëm. Që për mua duhet të qëndrohet ligjërisht ndaj elementëve të tjilë. Dhe që kërkohet llogari. Po... Thuhet pse, ku? Ku ishe? Me kë ishe? Kush është dëshmitari? Kush foli? Kush komandoj? Kush t'i të prandej? Etjera. Mirë, po këthejemi të pytja dhe njëherë. Për hirë se brezat e ri nuk ju njohin, dëshiroj të di qëfar posti keni pasë dhe cilin pjesë të teritorit shqiptare keni mbulu? Unë nga Presidenti i Republikës me datën 12 mars të vitit 1997, pas si divizioni Kuksit ishte shkatëruar me datën 11, jam thirrur dhe jam emëruar, dekretuar si komandant i divizionit Kuksit. Me gradën e generalit dhe nga mënyra se si zhvilloheshin ngjarjet me 12 mars, nuk e di ju sa e keni hapësirën, por në 12 mars Shqipëria ishte në kaos, kuptim në vërtet të fjallës, dhe të thirëshe nga presidenti, pikërisht atë ditë, për të marrë një detyrë të tillë madhore, duhet të ishe shumë dyshues. Dhe realisht unë kam qenë shumë dyshues, se nuk e di isha përse unë po vihem këtë detyrë. Por, kur presidenti më tha që... Kush ishte presidenti? Presidenti ishte Sali Berisha. Sali Berisha. Për mua s'ka në rëndësi emrat. A ishte presidenti Shqipërisë dhe unë e vlerësoj. Absolut. Pavarësisht më do apo s'më do Saliu sot, për mua pak rëndësi ka. Unë kam kryu detyrën time dhe në pikpamje institucionale kam qenë shumë korrekt me të gjithë. Dhe të thirresha atë ditë për të ngarku një detyrë kaq e lartë, ishte shumë dyshuese thash. Dhe ishte dyshuese për arsye se nuk dihe çfarë misioni të kërkohej, të kryeje. Ishte në tehun e thikës situata të ketë luftë civile në Shqipëri, të mos ketë luftë civile në Shqipëri. Realisht, por ne shqiptarët jemi të mirë. Edhe kur tentojnë na fusin të luftojmë kundër njëri tjetrit, nuk luftojmë kur kundër njëri tjetrit, dhe kur në Shqipëri s'ka pasur luftë civile, dhe kur s'ka përpatur luftë civile.
shqiptarët të mënyrë të organizuar, e vrasin njëri tjetrin kështu duke marrë gjakun punë mesjetarizmash. Por kur nuk organizohen për të ballafaquar Mendon se ngjarjet e 97-s me gjitha ato vrasje kanë tentuar, ka pas shumë vrasje 97-n. Shiko, vrasjet janë sporadike. Shiko, lufta bëhet me ushtri të organizuara, nuk bëhet me vrasje sporadike, që lloj unë vras njerëz. Nuk është lufta ajo. Lufta bëhet me organizuar, krijohet një ushtri përballë njëra me tjetër. Del dikur vret njerëz, dalin një grup vagabondash, kriminalë, vrasin njerëz, këto nuk kanë luftë kjo. Realisht, situatë kaotike, unë thashë në fillim. Situatë e pasigurt në gjitha planet. Mund nisë të përshkon shpite, nuk e dishe, do arri apo do arri. Nisë të përshkon punë, nuk e dishe, do arri. Deri këtu kështë ardhur situata. Jo në jug apo në veri, po edhe në qendër të Tiranës. Me gjitha, unë prapë them, shteti bëri mirë që nuk e lëshoj situatën. Ashtu u trojë zvara shtetës, ashtu erdhe e punë. Por nëse do të ishte braktisur, institucionet nëse do ishin braktisur, përfundimisht do të kishte ndodhur shumë keq situata. Si të qoftë, tash unë kam një bindje të plot tek vetvetja dhe e arsyetoj edhe shkencërisht, edhe nga përvoja historike, që shqiptarët nuk luftojnë kundër njëri tjetrit. Më thënë, po ti referohesh edhe kohës të principatave atë pashalëqeve, nuk kanë luftuar pashalëqet shqiptare kundër njëri tjetrit. Nuk kanë luftuar principata shqiptare kundër njëri tjetrit. Ka një përvojë historike, një rrjedh historike që shqiptarët nuk organizohen në luftë për të krijuar lufta civile. Po, që të mos e zgjasë, mos bëhem i mërzitshëm me këtë lloj arsyetimesh. Kështu që thash e shifshëm me dyshim emrimin detyrë për çfarë? Por kur presidenti më tha që unë po të dërgoj, se i thash ku më qënë, thanë të udejsh divizionin e kuktit, nuk ekziston ai divizion, i thash. Është shkatëruar përfundimisht i thash, është shkatëruar. Si të qofë nuk di unë ta, dikush duhet të organizoj malësin që tjetë e pregatitur për të përballur me armiku në rast nevoje. A, po tjetë puna kështu, i thash, këtu e mora misionin unë, e mora mesazhin, cila ishte detyra ime. Po tjetë puna kështu, i thash, jo komandant, po edhe ushtarë, unë atje kam vendin, se atje kam lindur. Edhe në orën 5, mas dite kam zbarkuar në Kuks, me një helikopter. Bile, jo kam zbarkuar, po jam hedhur nga helikopteri, sepse pilotët të traumatizuar dhe të merruar nga krismat e kalashve dhe të mitralozve në gjitha drejtimet, nuk pritën që unë të zbrisja në tokë dhe unë rash nga aeroplani, nga helikopteri, sepse ata do një tik një shpet të shplonin për vetët. Kjo ishte situatë, se qëfar drejtimi mund të merri. Dhe kështu në këtë mënyre ka marrë unë drejtimi në kukit, duke u hedhur nga helikopteri. Jo duke u kërcuar, po duke u hedhur kështu, i rëzuar në kuptimin e plot të fjallet. Por, pas i erda, unë kam pas një favor, unë kam njohur malësit, kam shërbyer 20 vjetë si oficer në zonën Kuks, Has, Tropoj, Puk. Ishte zona përgjegjësis divizionit. Kjo ishte shtrirja. Në pikpamje kufitare nga Korabi, dhe në Plave Guci, kjo ishte brezi kufitar të cilën e kishte zonë përgjegjësi e divizionit Kuksit, pikpamje teritoriale, Korab, Lur, Vaudenës, Plav. Kjo ishte teritori që përfshin të kjo divizion. Dhe të pasaj, kuptohet, gjithë shka ka filluar nga... E fillu detyren, tash do kalojmë tek kontakti parë. Qësh kera në kontakt me ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Me ushtrinë qlirimtare të Kosovës? Ose para se dëvim të kjo, a ma përshkru një ngjarje që ju si general kishit dëgju që një grupë studentash, me qënë se nuk po i lejonin në rrugë normale të hynin për të vizitu familjet e tyre, këshin ranë prit në kufirin Shqiptar dhe Kosovë, po që në atë ku po e qujmë kufiri Shqiptar o Jugoslavë. Problemi është që kur ka ndodhur ndeshja e djemvet në kufi, në Bihas, me policinë kufitare dhe me ushtinë Jugoslave... Maj 97-ën. Po
Po pikisht për 97-ën, kur ka ndodhur kjo ndeshje, unë nuk kam pas informacion për lëvizjen e këtyre. As nuk kam pas informacion që është funksionale ushtria shërimtare e Kosovës. Praktikisht, unë jam mbështetur tek informacioni që një grup studentash, meqense nuk i kishin lënë shkonin për rrugë për të kaluar nëpërmjet pikave doganore dhe të policisë kufitare, për të shkuar pranë familjeve të tyre që studionin në Shqipëri, ishin futur malit që të shkonin pa i parë njerëj dhe ata u goditën nga policia kufitare dhe ushtria jugoslave dhe më thonë që është vrar një djalë, një student dhe është plagosur një student tjetër. Kjo ka ndodhur me datën 6 maj të vitit 97. Exact. Kur kam marrë këtë informacion, kuptohet, unë jam tronditur si oficer, si komandant vendi, si prind, si prata djem që ishin duke studiuar dhe. Të nesërmen do të u informuam atë që në darkë atë natë që do të bëjë varrimi i këti studentit të bëjnë vlahën. Dhe të nesërmen kam dërguar shefin e shtabit divizionit, kolonel Malic Doçin, me 25 ushtarë, për të marrë pjesë në varrim dhe për të nderuar këtë student në vlahën gjatë procesit varrimit. Ndërsa vetë shkova në spital për të parë studentin tjetër që ishte i plagosur. Kur kam shku në spital, hynë atje ka e dhoma e reminacionit, ishte vetëm ky, studenti, më thonjë zë që unë atëherë gjithmonë e dinja se student, një djaliri atje, ja kam vëndorën ke balli, kuptohet, unë nuk isha vetëm, ishte drejtori spitalit, ishin gjithë mjekët, ishin ato oficerat që ishin në qëqëri me mua, i do më mbush plot, ja kam vëndorën ke balli, dhe kam pytë, si e, i ka hapë sytë, më ka parë, dhe i ka mbyllë sytë, i ka shtërngu fortë, po fortë. Mas këti moment i filloj të mjetë sa përgjigje, po, jo, shkurt, po, kur nuk i hapi sytë ma. I mbajti ashtu të shtërnguar sytë, mbyllur. Të gjithë njështu të rënditën, nga këllë reagimi të plagosurit me muë. Kuptatën, unë isha, nuk isha një qytetar, unë isha funksionari më i lartë, jasaj kohë dhe bile jo funksionari më i lartë. Po njëshin në gjitha fushën, sepse ashtu ishte ndërtuar situata. Jo se isha unë më i zgjuar, apo më i forti. Hajtë se do të bëhesh miri, kam thonë të idealit edhe kam dalë jashtë sepse nuk kishte më vlerë qëndrimi aty. Kur kam dalë në koridor, këta dollën pas me, unë dalë se pash reagimin e tyre brënda dhe u shqetsova se mos më trajtojnë keq djalin pas i kjes time. Ose mos më lënë jashtë kujdes, ju thashtë dëgjoni këtu. Mos më lini djalin pas shërbim, me qënë se pat atë loj reagimin ndaj meje. Se s'ka gjo me muaj, se nuk më njeh mua, asë se di se ku që mund fare. Aje ka me uniformën, e pa një ushtarak me uniformën që e vrau dje, e pa mbi kokën e tia dhe kure pa, nuk e din se që mund tani. Pra nej, mësu shqetsoni, aje ka alergjin ndaj kësaj uniformës ushtarake që dje vrau, kishte duke shkuar ke familia tia. Kure më rëvesh që ishte fjalla për Rafet Ramën? Ishte Rafet Rama që unë nuk e pash më Rafetin që nga ajo ditë, vetëm kërë e kam taku mas lufte dhe e kam kërkuar vazhdimisht për ta gjetur dhe aj u këthyn front dhe nuk u takua. Më pas lufte e kam takuar, e kam përqafuar, bile mos qofsha gabim, e kam takuar në prekaz, mos qofsha gabim, nuk. Edhe, i thash, hajde të sho, se... Dërsa personi vrar... Ja kujtova, më falë, ja kujtova këta. Por, personi vrar kishte qenë komandanti i zonës Dukagjinit, Luan Haradinaj. Që unë e dinja prapë dhe ata për student. Mirë, procesi varrimit kaloi, shefi shtabit u këthy, më raportoj që u bë varrimi, por më tha, general tha, një Kosovar ka dëshirë me të taku. Po mirë, i thash, dvi. Jo tha, në qytet, më mirë. Po mirë, i thash, këtu dhe jetë, se ishte afer mas ditës, vonë. Po këtu është ta. I thash, nërën gjash, kur dalë të hadarë, se atëherë nuk funksionon të asgjë, do të shkëshem për të ushqyër diku, edhe shkëshem me të njëti në restorant, bilen të njëti në tavullin, diku atë në kukës, e kështë asgjë, dhe shkër të shkoj të hadarë, ma bjerë, të takoj.
Kur shkova për të angëtarë në orën 6, erdi një burrë e 20-ave, nuk e ditë një sakë, por ishnosh i boshëm. Më jep dorën, u qova në kom e prita, më jep dorën, prezentohet zeka. Realisht kam menduar se aja është emri tia, nuk, se nësë ishim mësuar me pseudonime, nuk ishte ndodhur kur një dëntime me mu prezentu dikush me pseudonim. Bile i kisha ves se ne atje e përdorim, për shumë unë ku prezentojmë, thëmë Kudusi Lama, nuk thëmë Kudusi u, sepse duhet me tregu komplet kornizën e identitetit. Dhe e kam pas merak gjithmonë ku më prezentojsh njërzit vetëm me emër. Por, si dhe qoftë me qënë se takojmë njërzit që prezentojmë nërët të ndryshme, kjo prezentu zeka dhe unë i tashor zekë, sepse nuk e dishem se cila është. Në tutje, u ullëm si qemi ullur tani. Filluam një biset pas ju pyëtëm. Zeka ishte Gjavit Haliti. Gjavit Haliti. Besoj se Kosovarët e dinë se kush është zeka. Thua, po, ja kanë harru pseudonimin tani. Unë ja kam po mas shumë të sherën, se plët njerëz e kanë, si do mas shërbimet e huja kanë gatru zeka, se dhe mu më kanë thoh zeka. E shpesher kanë mendu që unë jam Gjavit Haliti. Mirë. Pra ndaj qartësoje. Nuk të pas kanë zhvlerësuar. Jo, dakord. Por nga njëherë më kanë mbi vlerësuar për rolin u shtarak, së në s'kam posë atë rol. Edhe u bisedut me Gjavit Halitin? Jo, realisht Gjaviti po bënda një bised pa bosht. Pa bosht si pas meje, jo pa bosht si pas ati. Me testu pak? Si që duke taj po kërkon të dinte me kak ishte të bënde. Sigurisht. Unë kam vlerësuar Gjavitin si një nga shqiptarët e zgjuar dhe të qëndrushëm dhe shumë vizionar që në atë kohë dhe ruaj atë mendim që kam për të. Dhe në basë dy orëve tha du të tregoj diçka, do flasin troqë. Po, mas si u bë biseda, si duke taj e krijoj idenë që kishtë të bënde me një njeri që e donë të adheu në vetë, që e donë të shtetin e vetë, që e donë të njëhtet kufita adheu të shqiptarisë, më thotë, tani unë kam dy probleme, do të them dy gjëra dhe do të bëj dy pyetje. Foli thash. Ne kemi organizuar dhe jemi në proces të veprimit për të fuqizuar ushtrinë shqiptare të Kosovës. Urime i thash, më kryu një ndjenjë çuditshme. Urime i thash, ta faleminderit. Kemi bërë këto organizime, ato organizime, kemi këto lloj strukture, pavarësisht se sot thonë, jo shtabi i përgjithshëm, ka dalë dikush bile thotë, shtabi i përgjithshëm është krijuar në 99-ën. Dikush mund të thotë që ushtria shqiptare u krijuar në Qershor, realisht ushtria shqiptare ka bërë luftë në front të hapur 22 muaj. Kjo më vjen pak keq që nuk e trajtojnë mirë njerëzit. Kur flasin nganjëherë, dhe sidomos më këndshme është kur marrin autoritet të flasin për luftën ata që nuk kanë qenë në luftë apo fare në trojë shqiptare gjatë kohës luftës. Dhe kjo është për të ardhur keq të krijon një situatë shumë të rëndë. Megjithatë, kjo është situata, kemi këtë lloj programi dhe platforme politike ushtarake, dhe ne duhet të arrim të shlirimi i trojeve tona dhe i gjithë trojeve shqiptare. I thash, urime, më thë tani unë kam dy pyetje për ty. Foli, thash, e para, a e kemi mirë, dhe e dyta, a do të na ndihmosh? Që e kemi mirë, për pyetjen e parë, i thash, dua të them që asgjë nuk është e përsosur. Gjithçka përsoset në proces. Ju e keni organizuar, e keni filluar. Kjo është mrekullia. Procesi do të eci, do të zgjerohet fusha, ndërkohë do të zgjerohet fushpamja, do të fitohet e përvoja, do të përsosen problemet, shumë gjëra do të na duken, do t'ju duken se janë bërë në nivel të dobët dhe nesër do të bëhen më mirë. Nuk mund të ketë diçka që të them unë tani një definicion, e keni mirë ose keni mirë. E rëndësishme është që kjo ka filluar, kjo është jo mirë, po është mrekulli. Ndërsa, përsa i përket të dytë, si thash, që sonte, unë jam ushtarë, i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe nëse ti ja autoriteti që e drejton, unë jam ushtari yt. Mos më shiko hiç gradat, mos më shiko fare funksionin. Këto grada do t'i mbaj dhe këtë funksion do t'a kry, sepse
këtë detyrë kam. Dhe jam i krenar dhe i knasur që kam këtë detyrë. Ama në radhë të asaj ushtrie që ju thoni se është krijuar dhe do të fuqizohet, unë preferoj dhe kam knasin të jem ushtar. Të them me lajmë sinqerisht. Kam ndjerë diçka këtu brenda, sikur më ishte falur një gjë e madhe, dhe sikur isha njeriu ose shqiptari më me fat. Dhe po të them sonte, nuk është sekret, unë e kam thënë edhe shumë herë të tjera. Nuk besoj se ka patur shqiptar më me fat se unë. Që qesh një copë rrugë me djemë dhe vëshat e Kosovës, që rëmbyën armë për shtiruar vendin, dhe u bëra pjesë e tyre. Kë ka qenë fati madhe imi, se mund t'isha komandant i divizion të Korçës dhe s'kisha bërë asnjë gjë. Mund t'isha prapë general, mund t'isha edhe komandant i divizion, po s'kisha bërë asnjë gjë. Unë ndodha këtu dhe faleminderit për djemve që më morën e më futën në radhë të tyre, edhe unë sot ndihem shumë i lumtur, sepse pata fatin të heci me këta djemë dhe vasha në një copë rrugë të jetës time. Do thotë ju ishit vu në kontakt drejt për drejt me Zekën, me Xhavit Halitin? Në atë kohë nuk e dinja që Xhaviti ishte kreu luftës. Kupton? Por realisht, nga mënyra se si më foli, nga mënyra se si u prezentua, nga njohja që kishte, nga horizonti që kishte për platformën e zhvillimit të ecuris, kuptova se dikush që ishte në kryet kësaj lëvizje, në kryet kësaj këti aktiviteti madhor, ishte, jo se unë e dinja që ai. Se ka qenë një mrekulli këtu, këta kanë folur gjithmonë kur flisnin në emën dikujt tjetër, pavarësisht se ishin vetë. Dhe me këtë sot po abuzohet me këtë, se po pse s'janë prezantuar ata. Ne kemi pas mjaft kohë për të fituar përvoj të atyre që janë prezantuar, që na i ka ngrënë në Serbia dhe UDB-ja rrugëve. Ta bëj një mrekulli të mirë që unë nëse ka, do të kemi nëjëherë kohë për të analizuar, mund të them që kur ushtria shqiptare e Kosovës kishte 10.000 veta, Serbia dinte se ka 400. Sepse në mënyrën se si organizuan veprimtarin, djemt në këtë kohë nuk e kam fjalën vetëm për Zekën, apo vetëm për Dajën, apo dikën tjetër, në strukturën e përgjithshme, në mënyrën se si u veprua, ishte shkëlqyer. Unë ata ja prend rrugën depërtimit të UDB-s në radhë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe nëse kjo ushtri fitoi një nga elementet thelbësor, ka qenë pikërisht kjo. Edhe ministri i mençëm i Serbisë, kur i informon Clarkun, i thot, ajo ka një 410 ushtari, thot. Nëmëhon, kjo ishte njohja që kishte ministri i mençëm i Serbisë për ushtrisë shqiptare të Kosovës. E, në atë kohë ushtrisë shqiptare të Kosovës kishte mbi 20.000 luftarë. Janë këto gjëra që analizohen, sot pa abuzohet, pa pse s'ka deklaruar e se jam unë. Pse, kush ishte ka që interesuar që dikur duhet deklaruar e se jam unë? Pse duhet ta evidentonim i njëshin se kush është ai, për ta patur më lehtë për ta ekzekutuar, apo për ta izoluar, nuk e di se për çfarë qëllim është. Domethënë, më duken bajate këto lloj qëndrimesh sot, po të mos merremi me ta se ndoshta ka kohë për të marrë. Mirë, ushtria çlirimtare po rritej, aktivitetet po shtoheshin, sidomos në veriun e Shqipërisë. Kishin ndodhur ngjarjet e 97-s, magazinat e armëve ishin hapë në gjithë Shqipërinë, edhe filloi ajo që ti me realist general, duhet ta pranosh që ka pasur një kontraband të madhe të armëve nga njerëzit e ndryshëm, që kanë shqit armë, i kanë shqit armë. Tani, cili ishte presioni bashkësisë ndërkombëtare nda juve? Shko, bashkësia ndërkombëtare... Vishën kukës ju kontaktojshën? Kërkonte që të mos kishte armë në Lëvizje, në qarkullim, në për Shqipëri. Djemët që organizuan strukturën logistike në Shqipëri për mua bën një pun të shkëllqyër. Sepse bën dy mirësi një herësh. Grumulluan armët për luftën, po pastruan i hoqnë ata edhe nga duart e fëmijëve, nga duart e qytetarëve, nga duart e njerëzve, për ta paksuar sa të ishte mundur vrasjet në Shqipëri. Do të thonë, ka një mision dyfish kjo lloj veprimtarie. Por unë isha kreu institucionit, unë isha
përgjesi gjithë vijës kufitare me Kosovën. Tani unë nuk din, mund dilqem publikisht me thonë që po, këtu lëvizën armë, këtu ka armë, këtu ecin armë, këtu... E rëndësishme është një gjë, në pikpamje institucionale nuk janë lëvizur armë në atë kohë. Në përmjet shtetit, në përmjet rrugve, në përmjet... Djemë që ishin organizuar në linjë logistike dhe i grumullonin armë në për Shqipëri, i lëvizin dhe i transportonin. Nëse kishte dikush në një mënyrë apo në një tjetër që i mbështeste pak, nuk duat jap shpjegime, e din ata që i kanë kryer punët, aty isha unë me ta. Vetëm pa mbështetjen e juaj dhe pa mbështetjen e Fatos Klosit në atë kohë mund të kaloje me armë në veriun e Shqipërisë nga Tirana. Shiko, duhet keni parasysh në atë kohë se nganjëherë bëhet. Po më intereson një pikë që vendosë ju për... Duhet të dini në atë kohë, kundër luftës nuk ka qenë asë kryeministri i Shqipërisë, pa vërshisht ta, sot thot dikush, pa aju takua me Miloševićin. Unë kam dëgjuar vetë kryeministrin. Se me ka takojmë unë, se me ka flasun, atë e di unë. Bile më ka thënë më general, i ndajmë punët? Në zyrën e tia, Fatos Manua. I ndajmë punët? Po, i thash, unë përmbaj politikën, ti mba ushtërinë. Dhe, për mua kjo është një ndarje e mirë punëve. Një post policorë që e vendosë që... Falë. Pastaj, Fatos Klosi për mua është një njëri që ka kontributet pa imaginoshme. Fatos Klosi është ndodhur atje ku ishte i nevojshëm natën, ditën, në mëngjes, në darkë, mes natë. Nuk ka qenë një njëri që statik, nuk e di a ka pas zyra, s'ka pas zyra në atë kohë. Dhe nuk e di sa përqind kohës ja ka kushtuar luftës së Kosovës dhe sa përqind kohës ja ka kushtuar detyrës të i funksionale. Ashtu si që ka qenë Sabit Brokaj, profesori, njëri vital. Që unë mundohesha të fshihesha prej atia se e kisha ministret mbrojtjes, dhe ai mundohet më të rishte mua drejt luftës se donte të isha pjesë e luftës. Më shiko qëfar... Unë mundohesha të fshihesha, se s'duhet të dinte ministri që unë kam djenia, apo njohuria, apo lidhje në këtë drejtim, ndërsa ai nga akra u vetë të ndonte të më të rishte mua që të ishim në rrjetet e luftës dhe të kontribonim në këtë drejtim. Për mua ishte një njeri mrekullueshëm, një njeri jashtëzakonshëm. Që më vonë ajo ne u njohëm, gjatë rrugës u takuam në rrugë për të ecur në nga duhej. Ashtu të njëjtat fjalë mund të them edhe për profesor Mejdanin. Për shumë kanë, ka pas mjaft aktivistë, që ato i dinë më shumë njerëzit që kanë bashkëpunuar me ta dhe që kanë kryer detyrat me ta. Ashtu. Por në linjë institucionale, nuk është marrë për shembull, që shiko, do të transportojmë armë, do të bëjmë, nuk është marrë kjo lojloje. Bile, u dha një detyrë ndërkombëtare Shqipërisë, që të vendosen pos bloke policie në çdo vend për të penguar me çdo kush lëvizjen armëve drejt veriut. U vu një pos blok policie dhe këura dhe drinit zi në Kukës atje. Dhe një ditë bukur vjen kreu OSBE-s, Dane Vers, që unë ruaj konsideratën më negative për atë si njëri, dhe më lidhemi atje në prefekturë të gjithë, dhe thot... Erdhën në Kukës? Në Kukës, po erdhën për inspektim, si që vini, na e kishte inspektor dhe vetë aty. Po kishte kreu OSBE-s për Shqipërinë atë kohë, që erdhën në Kosovë më vonë, nuk e di në mas lufte erdhën në Kosovë. Po. Thash, unë ruaj konsideratat shumë të rënda, shumë negative për ta. A le tjetë burë mirë, nuk më intereso fare. Erdhën në Kukës, këte i lëvizin armë, ta. Shkojnë të rritë frontit armë. Jo, mori, thash unë. Se tani unë isha e që ta konë të armë, se unë isha me uniformë. Jo, mori, thash ta. Po, ju e keni vërtetuar vetë, tha që lëvizin armë. Se mori, kemi vërtetuar? Tha, po ju keni vënd post blok, ke ura atje, tha. Vetë vendosja post blokut është të regus se këtu lëvizin armë. I thash ju, a jeni funksionar ndërkombëtar, a provokator? A ngjeli, se i duket nuk ishte mësuar të fliste dikush me këtë lojgjuhe. Ngjeli, pa një herë kështu, sa, nuk kuptoj, tu e të kuptosh mirë, thash. Dhe për këtë gjuhë, në Kukës, nuk bën mirë të flasësh asë një herë, nëse do në të vishë në herë në Kukës. Mos në provoko, ajo është vendosur se keni kërkuar ju. Ne va kemi plëstuar kërkes, një ku e keni. Dhe ata po e kërën shumë mirë dëtyrën dhe nuk lënë të kalojnë armë.
Jo po këtë lëvizin armë. Ne nuk mund t'i kontrollojmë armë që kanë katunart dhe që ja shesin dikujt për fituar 5 lekë për hangër bukë. Kjo është diçka tjetër. Se ç'ndodh aty nëpër fshatra, këtë nuk mund ta dimë. Në kjo ka qenë kontakti, mund të them, ndoshta në 97, në fillimet e 98-s, me Dane Versin që unë ruaj një konzera shumë të keqe, si një provokator, si një njëri që nuk e dikujt i shërbente. Mirë, vetëm ai ka pos drejt, sa armët kanë leviz, tash jemi 12 vite në shlirem të Kosovës, ka lëzhe të vërtetën. Po jo të tregoj provokatora, kanë leviz, po kanë levizur sepse po, duhet të luftonin djemë të atje. Mirë më repa, ai ka pos misionin e vetë. Po jo me më provoku mua, arti. Misione vetë, që do më të misione vetë. A i ka pos mision me të provoku ty si general edhe me të regu që ti ke vu një post blok atje, krejt formalisht për të kamuflu, ndërkomtarët me thonë ne po bojmë të pa mundurën. Ata e kërkuan ne vumë. Mirë, dakord, ata e banin punën e vetë, vinin për të kontrolu ty dhe për të provoku, ti e baje punën tane, kishe vu një post blok formalisht. Si që trajtoni ju qeshtjen, është diçka tjetër. Nuk ishte formal, apo zbloku e krendë të detyrën, pse duhet të jetë formal, nuk e kuptoj. General, do flasim ma vonë, ju keni thyë edhe urdhrat e Tiranës. Ashtë diçka tjetër ajo, si kam thyë, është hesap, e marrëdhënia ime me ata. Ju mos hyni në marrëdhëniet e mia me Tiranën, marrëdhëniet e mia me Tiranën, marrëdhëniet e mia me Tiranën. Marrëdhëniet e tua me Tiranën kanë qenë ok general në përgjegjësinë tonë, edhe ata të kanë dhënë një aprovim të heshtur kështu. Se s'ke bo kokë në vetë e punë, kam shtetë edhe Mejdani edhe Sabiti edhe gjithë. Ndoshta... A më gojarisht, me shkrim nuk të kanë mbështetë. Se ka qenë eronë në atë ku më mbështetë gjerat me shkrim. Si që po e kërkojnë disa më trapaz tash. Ishte pak vështirë. Ha? Ishte pak vështirë. Sigurisht. Shiko, unë i kam... Shqipëria ishte vu para një presionit jashtë zakonë. Unë personalisht i kam thonë edhe presidentit, me donin atë ko, edhe kryeministit, u bo sebeb kjo që ajta, a ndajmë detyrat në atë kohën që jemi takuar për këtë qështje. Ju kam thënë të dyve që nëse mu më linit kërë detyra aqë sa mundëm, mos më bëni pengjes as kush, kuptohet ata, shteti nuk ishte budala, që nuk kupton të se qëfar, ku isha unë, që a isha unë, që a bëja unë, me që a merresha unë. Por, nëse Shqipëria rrezikohet nga një embargo, të kuptohet, një embargo për Shqipërinë do të thotë që të shkatërrojë edhe lufta në Kosovë. Nëse Shqipëria rrezikohet nga një embargo, atëherë ju mos hezitoni fare. Hajde, ndërgoni në kukës, marrestoni mua dhe thoni, pas kemi patur një general që pas ka rebeluar, pas ka vepruar jashtë në kontrolën e shtetit, dhe ky duhet të shkojë në gjyqë dhe të ekzekutohet. Nuk është ndonjë problem i madh ky. Se po humbisni 90 kg mish punë madhe. Vetëm me full realisht, me full realisht, fol. Ka pos bazë me të arrestu. Ha? Ka pos bazë. Dhe të bëmin, kam qenë ndërgjeshëm, i bindur, e din ata. Ja u kam thonë, bëheni, ku të doni, vetëm të kryet të tyra. Jo në tjatë luftës, me arrestu tjatë luftës, nuk ishin të drejtë, mas luftës, dhe të bëmin. Nuk isha si loj probleme. Vetëm edhe ata, edhe profesor Mejdani, edhe profesor Sabiti, edhe Fatos Kljosi, kanë qenë krenar me ty. Janë njerë spikatur për mua, kupton. Shikoni, duhet keni parasysh një gjë. Në atë periud, mrekullia më e madhe kombëtare shqiptare do të ishte nëse spektri politik shqiptar do të ishte unik në mbështetjet luftës shqiptare të Kosovës. Sot po flasin që të gjithë pas kanë qenë me të, po në fakt nuk është e vërtet, nuk ka qenë spektri politik unik në atë kohë për luftën shqiptare të Kosovës. Unë nuk dua të merrem me këto lloj analiza ashtu asaj politike, sepse nuk është me vlerë. Më mirë të flasim për pjesën tonë, këtej se sa të merrem me analizën e punës të tjerëve. Sepse do t'a quaj kohë të humbur për momentin, për këtë emision që ju organizohet. Dakord, ma vonë e kuptut që ekzistonin dy krahët luftës. Ja u kryua publikisht. Në Bujar Bukoshi deklaroi forcat e armatosura të Republikës Kosovës. Që quajt FARC. Po. Dhe realisht, tani nuk e di si veprohet sot, po në atë kohë, masi e kryoj, publikisht Bujari prapë demantoj. Jo, ta unë nuk kryoj dy ushtrit, ata janë pjesë e ushtrisë të Kosovës.
Vete ka dëmëntu Bujari në atë kohë. A e dëmëntoj mediatikisht apo publikisht, po kur praktikisht? Pse kur praktikisht? Po kur praktikisht për arsye se a e krijoi një shtab përgjithshëm dhe një ministri mbrojtje në Tiranë. Tentoj të krijoj struktura ushtarake, nuk e din çfarë forme duke i grumulluar njerëzit, bile ai arriti të fusë edhe në Kosovë një strukturë, që unë s'kam qenë kundër asaj strukture. Nuk kam pas asgjë kundër, le të fuqizohen njerëzit në Kosovë, le të futeshin, të luftonin, ata erdhën u ingranuan në zonën operative të Dukagjinit, një si me një 100 veta, 120 veta sapati me Tahir Zeman si drejtus. Por nuk ka rëndësi. Praktikisht në momentet e para unë nuk i kam pritur këta struktura, sepse kam menduar që këta janë një linjë që po krijon një ushtri paralele me ushtrinë që ndërtohet Kosovës, dhe që dy ushtri në Kosovë nuk duhet vepronin, sepse kam parasysh ku veprojnë dy ushtri, ata luftojnë kundër njëra tjetrës, e harrojnë armikun më. Ndaj, kjo do të ishte fatkesia më e madhe nëse në Kosovë do të ndodhte kjo lloj praktike. Dhe ju mu për këte jeni taku me Ahmet Krasniqi në atë ku, me ministrin e Bukushit? Shiko, fillimisht kjo unë ka nardur njerë që në pranverë, heret, në më hënë dyku nga fillimi majtë. Nuk jam gabim të them që ka ardhur si përfaqësues i kësaj linje Meriman Braha. Kemi biseduar me shumë këndë shumëri me Merimanin. Ishte shumë aktiv, shumë dinamik, me shumë përgjegjësi. Nuk bëm diferencime kjo ushtëri ajo ushtëri. Luftëtarët i konsiderojnë dhe luftëtarë. Dhe unë mendova se po vazhdoj kjo lloj praktike, është mirë. Mas sa po iku Merimani që lam për të takuar, po nuk e dërgoj askush ke unë më Merimani, dhe se pash më, veç kërë e këm pa mas luftë Merimani në thjesht për ta respektuar dhe për ta vlerësuar. Se shë nodhi pas taj mes tuj në unë nuk e di. Vjen të kun kë Ismet Kryziu. Po. Vjen e pritë në zyrë, i pritë që më gjithë më për të pritë kush vinte. Po më shqisht nga qëndrime që më bërë, më paracet një kartë vizit, të tjerë, dhe kartë vizita e kam edhe sori, jo du të akim, po e kam në bibliotekën time, kartë vizita si për të shte kërëtari këshillit sigurimit komtarët Kosovës, të rubrikës Kosovës. I së shore, kërëtari këshillit sigurimit komtarët të rubrikës Kosovës duhet me qenë Ibrahim Rugova, jo ti. Sa presidentim ka autorizuar mua që të jemë kërëtarë. Urime i thash, ty qënë kjo personalitet i lartë. Po, tha, urdhëroj, i thash, pëse ke ardhur? Tha, unë kam ardhur se duat inspektoj, tha, repartet e ushtrisë që imtarët Kosovës. I thash, shumë dakord. Realisht, sa më shumë njerës të ishin të interesuar për luftën, për mua ishin të mirë sa ardhur. Pavarësisht, unë në atë kohë nuk dëshëm të bëj diferencime, sepse unë nuk me ndëshëm se mund të ketë dikush, që flesë Shqipë dhe fepron Shqipë të mund të kundërvijet djemëve që janë luftë. Të një befasohem kërë e shohë se ka pasë, por atëherë së më shkon të mendja për këta. Dhe i thash po, që farë donë? Sa duhet dikusht, më orientojë, të më qojë. I thash një makinë Chevrolet, me gjithë shoferin, një major në shoqërim, edhe i thash, shkoni, inspektoni, ishin një 13 repartet ushtrisim të atë Kosovës në zonat herë. Shkoni inspektoni gjitha. Dhe ata vazhduan inspektimin 3 ditë. Ditë në 3 erdi ke unë kë Kryziu. Ismeti. Erdi ditë në 3 ke unë dhe hyni po shumë me nerva. I zymët, jo i qeshur, jo i gëzuar, jo që kështë parë, dihem, lufte. Urdhëroj, thash ullë shua kështu, sikur ha, si kalove, kesh kalova, tha. U befasova, me thënë të drejtë. Nuk e prish nga këtë loj përgjigje, ma sa ti shërbimi. Pse mërë, thash? Si pse, tha? Edhe më pyt, pse, tha? Shikoni, tha? Shiko ku jeton ti, tha? Në luks, tha? Djemë, tha, tje, tha, vajzat, tha, të luftës, tha? I ke vendosur në përgodina, tha, që va ke mbyll dritaret me batania, tha? Se s'ka nas dritare, tha? Lejnë aty në përrogozë, tha, me fjerë, me bardha. Kurse ti, tha, jeton në luks, tha.
Tu sa duhet të vinë ata. Ti po deshe shkori rrinë ato godinat që i ke vënë ata. Ata sa janë djemë dhe vasa që duhet të trajtohen mirë. Pra ne sa, o riparo godinat urgent, ose dilë ti priasht, të vinë ata këtu brënda. Edhe, pastaj sa, vim ne sa, i shtrojmë ato tapetat, ato moketat, ato. Ta them sinqerisht u befasova. Ta them sinqerisht u habita, nuk. Më i thash, apo më falen, veç i kam thonë. Se, se priti e këta, apo më falen. Më falen, i thash, që të vura në dispozicion makinën dhe majorin, tre ditë rejasht. Pjesht! A ju u stupua, i thash. Dili jashtë shpet, dhe kur më zgudzo ma të ishtu. Më thënë, a i donë të ushtri me tapeta, me moketa, me komoditeta, me... Ne kishna maksimumi tre javë kone qëndrimit të ushtarit. Aty të qëndronë, si qëndronë, mëson të pushkën shkonde se ishte të prisht shoku ati ma tamë. Dhe prisht shoku, jo thjesht për të bërë shok me të, po prisht shoku edhe për të shuar një armë, edhe për të shuar dhe fishek, edhe për të luftuar bashkë me të. A i donë të moketa, tapeta, tjera, se qa misioni kishtë, nuk e di unë. Por, unë u desha të mbaj këtë loj qëndrimi dhe këtë qëndrim të të mbajnja dhe mbaj edhe sot me gjitha ta që mbajnë qëndrimet këse natyre. Kështu që, këto janë mardhënje Pas këti rasti, keni shku vet edhe i keni inspektu disa baza ushtarake dhe... Jo, unë i kam inspektu vazhdimisht bazat ushtarake. Dakord, Por, në kuadrët inspektimeve, me qënë se në duka gjinë shpërtheu konflikti, midis të hezdemës që do zgjidhej komandant me vota, që komandant në ushtri nuk zgjidhej me vota. Pse? Ha? Pse? Jo, rëba, komandantët e mrohen, ka hierarki në ushtri, nuk... Kuka me vota, dë dua unë ty komandant. Pashtu, pëse të dua ty komandant, nuk bëjmë vetë komandant, s'ka nevojë të votoj për ty, nuk votoj për veten. Nuk ka vota në ushtri. Në shtri komandante mërohen. Shtapi përgjeshëm kështë e mëru Ramush Haradinaj. A i kërkon të Ramushit të votohemi. Ramushi veproj shumë e qytetari në atë kohë, po bërë edhe një gabim. Për mua. Që e pranoj këtë kusht. Dhe i tha, urdhëro, merë drejtimin e Dugagjini, dhe të e zemë. Vetëm me falë për një digresion që po e bajte personaliteti Ramushit, po flasë për luftë dhe të femi ladruftë, që djemë që kanë hy me vdekë në Kosovë, nuk ju ka interesu shumë posti. Dhe ma vonu po që Ramushi ka posë shumë për i me luften, të tjerë të kanë posë shumë për Mahia, sa i su të rhoqë asë njerë. Unë saherë... A i e dakord me mu? Ja, po të them unë saherë që kam folur për Ramushin, kam thonë që aje është legjenda e luftës. Sigurisht. Nëse ka dikush që është legjenda e luftës, është Ramushi. Përse? Ramushi kur nuk e kalqu frontin. Edhe me nim dhe... Shumë kush e kalqu frontin dhe e kari këtër frontin, që të një më dihen gjitha gjërat, Ramushi kur nuk ka ikë nga transheja. Por në këtë moment, Ramushi, nuk e menduar se kam të bëj me një oficer, që është me akademi, që di të drejtoj luft, sa ma mirë të drejtoj ky, se sa të drejtoj unë, përvashin nga kushtëzimet që u vunë. Në general, këtu të zura pak pëck, të më falësht, ja pse, ju duke qenë general, me gjithat përvoj u shtarake dhe duke qenë në kuks, ti besove nismet kryziut. Po. A? Po. A je dakord me mu? Po. Jo kjo që ishte në vijnë e frontit. Jam shumë dakord, be nuk e paragjykoj. E, bravo. Nuk e paragjykoj. Do thot njerëzit e sinqert edhe gabojnë. Por, unë të them, ja ku e kje e gja Vitalitin të pyte, që në atë kohë, kur biseduam se në shpërtheu çështja e të Herzemës e konfliktit, po. Jo shpërtheu se ngarkoi armë që kishin shumë djem me gjak, të i bajt më shpijin, a i ngarkoi në përkarroca në përzetora a jashtë policisë tërbe, ora o amori ka tunarve në përshpija. E mërvesh se gabimi që ka bëru që gajan fillim këj ka qenë, që u që armë njerëzve në përshpija. Dhe djem dhe luftë që unë armë në përshpija, ta ketë armë në shpija, që kur ti duhet ta përdori. Ta i ria shfrytëzoj këtë, i shkoj më lodhi me karroce, me zetora, me karroce, aja që policisë tërbe. Në më ato që i këshin, nështë a ishin vërar djemë për atë pushkën, aja që asaj. Kusë përtheu kjo loj aktivitetin rrëmës duka gjinit, unë shqetsova, sepse dhe unë, për deri sa isha pjesë e kësaj vëpëndarie, kisha përqesit e mija.
Edhe është gjallë gja Vitaliti. Është këtu, i këmë të në shef. Mirë të është dhe me mora vesh qa është. Mëra, do të hinë lojë këjë Ramushi, se më duke se nuk është në regullë. Shprejmisht është bo këjë mua betë atëherë. Pse? Po sepse unë vinja vetën pozicion në Ramushit. Unë nuk e dija që Ramushi ishte një djalëri. Kupton? Bile me që mua më thonin babush, kërë më taku bretë parë, o, babush, ta po unë kam kujtu se do më vish me shkop. Se me që më thonin ashtu kështë kujtu se do isha në 90 vjeqë, unë, Ramushi, po edhe unë nuk e dija që Ramushi ishte idealiri 25-6 vjeqarë, unë e dija se Ramushi do t'ishte 20 vjeqë. Më kupton, të më thonë, janë këto mos kushte një tjetërin personalisht. Pranaj, kjo ishte një periudhë që shpërtheu, në momentin që shpërtheu, kjo unë shqetësova. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim banja në Nana Ile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, ujë termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në katër stinat e vitit. Atëherë, duhet parë, u ngrita shkova vetë, personalisht në papaj. E dishim që aty ka një bërthamë, ta mërvesh, që është kjo? Këm shku, këm taku ushtari, ushtari me emblemën e UQK-s. Roje ke porta. Po ti djallë, roje ta. Kërëvan këtu, repartin. Që është kërë repart? Reparti ushtrisë që jenë të atë Kosovës. A, po. A ka komandant kërë reparti? Ka, tha. Mirë, thirë një komandantin, unë po ullim ka e jo hi Alisi të atje Sibër, diku nga ditë e pare qëshorit. 3-4 qëshorit. 98. Do ullim atje ke hi Alisi, i thonë një komandantit vike unë. E rrënë, këm dalim ullë atje. Me gjithë ato njerëzë që kisha me vetë, nuk kisha vetë mu. Ka ardhur, komandanti, zë shkan, me i mjekër, kështu, që u prezentua, Fuad Ramishi. E takova, e përshëndeta, e pyeta, më dha informacion, i këmë thënë dhe gjë, Delimir... Të njohi Fuad dhe kush ishe? Po, po. Dakord? Ju prezentova. Dhe i thash, të lutem, i thuj shefit tëndë, pas nesër të jetë në zyrën time. Në Kukës? Në Kukës. Zyrë do në thaj, unë dam, unë i ka drejt Padeshit, Ujezës, Dobërdolit, Markovqës, sepse kishëm të tyrat e mija. Kuptohet në atë kohë unë kisha djem të mrekullushëm që vepronin. Tek unë njerëzit kanë ardhur gjithmonë në përmjet linjes zekës. Dhe më thënë, i pari njeri pas zekës që ka arke unë që në 97-ën ka qëndaja, a zem Syla, me cilin unë gjatë gjithë kohës pas te këmë pas bashkëpunim shumë të afërt, shumë të kanë shumë. Po dhe polemika keni pasë, me gjithë. Jo polemika, sa heri mi takuje mi zonë. Po, e bravo. Po unë e kam dashtë. Po, sa hejmë i taku, jemi grinur, jemi përleshur, dhe më thënë në mënyrën më të jashtëzakonshme. Shiko, Gjaviti dhe Azemi kanë përbërë një komandant të shkëlqyer. Të dy bashkë. Njëra ta nuk i kanë thënë, nuk ja kanë thënë një fjalë të keqe, asë nuk ja kanë këthu kur shpinë në njëri tjetërit. Ka qenë gjysë me njëri tjetërit, në atë kotë luftës, se si janë sot se di. Jela vjenë, Gjaviti me një menqëri dhe vizion të shkëlqyer. Me një qëtësi absolut. Me një qëtësi apostolike, po. Në më thënë. Me një vendosëmëri të pakthyeshme. Ne... Me një dinamizm që ditë shumë që... Atë ditë që ti mbushë e mendja Gjaviti që kënë të hynë në zyrtë Clintonit, aj, se dikush kujtonë se Gjaviti ka nëjtë Tiranë. E diaj ku ka nëjtë. Unë di pak ku ka nëjtë. Kupton? Po di më shumë sa ata që tonë ka nëjtë Tiranë. Dhe ajo... reptësia e Azemit. Kur e shoh sot bile mua më duket i tjetërsuar, kur e shoh të qetë që shkon, më duket krejt tjetër njeri. Një njeri shumë i rrept, shumë i prerë.
shumë dinamik, i pandalur, as natë as ditë, njeri që harron të flinte, harron të hande, dhe që i kryen të detyrat me përkushtim, dhe që i dikton të tjerët, i shumë autoritar. Askush nuk guxon të dëgjonte deri në fund urdhrin e Azemit. Të gjithë vraponin për të zbatuar. Sot më duket shumë gjëra të interesante kur i dëgjoj. Pra këta të dy, në këtë mënyrë, po kishte edhe një gjë. Zeka ishte më i ëmbël në komunikim. Azemi ishte më mos besus. Nështë nuk të besohet ty, por Azemi ka punuar me mua që nga vitin 97, dhe të pak të ndenjë korrik 98 sa nuk më ka besuar. Unë e shifshëm që ajë nuk më beson. Dhe vazhdojshim punimin, punë tona për të kryrës të cilë i detyrën e vetë. Dhe unë e dishim që ajë nuk më beson. Mi gjatë unë vazhdojshim punën, sepse nuk ishëm duke punuar për Azemin, unë ishëm të kryrë detyrën time, që ndjeshëm se e kam për detyrë të kryrë. Por, dhe më thonë, asë njëherë edhe me që e dishëm se së më beson, asë njëherë nuk e kam quajtë një njerit larkë, dhe kam quajtë si një vla, si një shok, si një njerit të shenjt, dhe më thonë, të pasvëndësushëm për atë kohë. Edhe Ahmet Krasniqi mbas dy ditëve... Të vim, jo më falë, dhe në këtë kuadër, pas dajes të kun kanë ardhur Skënder Çeku, një njeri jashtëzakonshëm, që tashmë është dëshmorja dhëut. E kam dashur jashtëmase. Ka qenë shumë i mirë, shumë i thellë. Edhe ai ka qenë shumë vizionar, një njeri i qetë, një njeri që donte të merrte të gjithë njerëzit nën qetull. Me pas mundësi të gjithë donte të kishte nën qetull, të gjithë të vishte në gjoksin e vet. Aq i mirë ishte ai. Dhe bashkë me të kanë ardhur Nasim Haradinaj, dhe Besniku, që unë gjithmonë e kam njohur Besnik dhe aje e vlen t'i thrasën për herë Besnik, sepse vërtet është djali është zakonshëm kjo Hysen Dreshaj. Dhe unë duket si me kon të e fyrë kur detyrojmë të thrasë Hysen, se më duket si ku po e denigroj. Këta ishin të tre djemë që ishin caktuar nga Zeka për që më pranë meje në momentet e para, që nga 97 në proces. Shtu dhe ata, kanë qenë në atë kohë kur shumë kush, po gjithë kush nuk e dinte se cila ishte veprimtaria ime në marrëdhënie me Ushtrinë Shëndetësore të Kosovës, ishin 75 persona. Që e dinin, se unë jam pjesë e tyre dhe ata vepronin bashkë me mua, me Skënderin, me Nasimin, me Besnikun, ne kemi bredhur gjithë malet e malësisë në komë. Në rritë edhe mjekra, pas britur në rrugë, në kom, duke u fshehur për njerëz, edhe unë me gjithë se isha funksionar, duke u fshehur, se nuk duhet ta dinte dikush se isha ndiku, bashkë me këta djemë. A më kupton? Ato situata ishin atëherë, sot bëjmë mua betë komod këtu në këtë studion tënde, por ajo kohë ishte ashtu. Mirë, që të... Ta tregova këte për të thënë që në atë periud kohë, unë kisha këtë lloj baze, këtë lloj bazamenti, të më thënë, ku mbështetësha, kisha këtë djemë që pastaj depërtonin në linjat e tjera. Bashkë me ta, kanë vepruar të tjerë që i din ata mirë se si. Ta thash që kjo ishte gjendja në atë kohë dhe... Ti u ktheve... Në këtë moment, pas si u ktheva, o mas i bëra inspektimin për katës... Në bas dy ditëve. Të pas nesërmën, po. Isha në zyrën. Po. Më lajmërojnë thotë në port ka ardhë Ministri i Mbrojtjes i Republikës së Kosovës. Futë një brënda. E morën e solën, vjen, në buri gjatë, i mpreftë, i pak mustashe, pak e thinjur. U takua, mirë se vjenë zotë i ministrë, mirë se gjeta, u ullëm, si e si shkonë, urdërojë thashë. Do isha të di objektin e ardhjes të tija. Jo, tha, urdhëroni ju, zoti general, tha, më keni kërkuar, kam ardhur. A, i thash, ti e shefi ati atje, ha? Tha, po, unë jam shefi ati. E, po, mirë, pra. Edhe, kemi biseduar me Ahmetin. Dhe gjithë të them një opinion. Për mua, Ahmeti ishte njeri mirë.
E donë të adhëvën, donë të lufton të për adhëvën e tja. Po ishte në impresion. Në mendoj që ishte në impresion, edhe në impresion, në gjitha planet ishte në impresion. Mendoj se Ahmeti kishte, duke qenë oficer, karriere, i mësuar në ushtëri, kishte mënin të ndërton të një strukturë ushtarake institucionale. Dhe kam kriju e idejnë që në atë kohë që tehu i lëvizjes Ahmetit ishte Ibrahim Rugova. Dhe më thonë, këtej e mbante drejtimin për arsye se panvarsisht nga lidhjet se ishte ministrë në qeverinë e Bujar Bukoshit, mendoj që ata kanë pas marrëdhënë shumë të këqija me Bujar Bukoshin. Shumë të këqija. A mendon, apo ke ndonjë argument? Shiko, të një problem, është pak problem. Sepse, unë kam biseduar shumë dhe kam nëjë shumë herë Ahmet Krasniqin. Por, këthem sot unë, Ahmeti më ka thonë, Ahmeti është në varë. Dhe nuk vjen do të me thonë, po ja kam thonë ku dusiut këto fjallë. Mirë, vetëm a... A, më falë. Nëse ka burni, në disa momente, për disa fjalë, mund të ka dëshmitar. Kush për shembull? Agim Mehmeti? Ashtë dëshmitar Agim Mehmeti, duket nga Batusha. Po, në Zvicër. Jo nga Batusha, po nga Botusha, se Agimi ma ka korrigju këtë, kur i kam thënë ti nga Batusha, tha jo nga Batusha, po nga Botusha. Ndo. Me O, jo po. Me A. Qështu edhe katu me tempja, bojnë herë o brinjë, herë a brinjë. Njëmje, unë e kam fiksuar këtë Agim Mehmeti, ishte zëvëns ministri mbrojtjes. Po, edhe ka qënë po thuj se non stop me Ahmetin. Mendoj, nuk duat marë përgjithsi për tënë gjithmonë, por në shumë raste ka qënë prezent kur është biseduar me mua. Ju kur e keni taku, ka qënë? Nuk them në gjitha raste, do më thonë, në mjaftë raste ka qënë. Po. Ka pasë raste, ka qënë Halil Bica, ishte shefi shtabit përgjithshëm me Ahmetin. Halili bile jo vetëm aty, po Halili më ka ardhur dhe ke shpija, ka ardhur, ka marrë shumë, sa heri ka dhe shqefi edhe sa heri ka kërku Ahmeti. Ka qenë edhe Ahmet Alushani? Ahmet Alushani më vonë, por edhe Ahmeti ka momente që ka qenë, edhe Fuadi ka momente që ka qenë, në Ramishi, pra janë këto të katër njerës, që po të duan, mund të sjarojnë shumë probleme. Po unë mendoj se ky blok në nëdheqen Ahmet Krasniqit ka pas shumë konflikt me Bujar Bukoshin. Mendoj që konflikte kanë qenë konflikte burimesh financiare, për arsye se duke i sigur, si mas bisedave që bëheshin, burimesh financiare kërkohet të jepeshin me kushte, kushtet ronda, që nuk e di se sa peshonin në ta kushtet, por që unë nuk duhet merë me këpun, sepse kam një problem timin unë me këtë struktura, me këtë struktura dhe me Bujarin personalisht. Do të pjesë më vonë. Do t'ja u them më vonë. Jo, do t'ja u them më vonë. Por, opinioni im është që Ahmeti ka qenë në linjë me Ibrahim Rugovën. Ndërsa, ka në të krejtë e kundërta, pas vrasjes së Ahmetit dhe ardhjes në detyrë të Halil Bicës. Halil Bica ka qenë në linjë me Bujar Bukoshin. Dhe ka qenë kundërshtar absolut, bile shumë fyës, nda Ibrahim Rugovës. Unë bile kam një dy revista, se kanë pasbotu një revista, ta masi erdhe i Halili në detyrë. Revista ushtarake që... Revista ushtarake, po e këtyre... Në Laprak që botohej. Nuk e di ku është botohej, po unë i disponoj dy numërat atyre revistave. Shtabi Farkut. Dhe s'lën gjë pa thonë për Ibrahimin. Në mënë kur ata e konsiderojnë edhe sot për fletë dikush që thotë ka qenë komandanti përgjithshëm. Si mund të shahat komandanti përgjithshëm në e të thorë 99 fjallë në revistë në ushtarake të forcëve të armatosura? Kjo më bënd të kuptoj mua që ishin ndërtuar shumë mirë mardhënjën pasaj me kryeministrin dhe ishin prishur mardhënjën me presidentin. Që ka letë kuptohet më tutje, si që dhe dëgjohem, që mardhënjët president kryeministrë kanë qenë mardhënjë shumë të përplasura ose mund të themi s'ka pasur fare mardhënjë. A do na premtosh që do na i gjesh të revista për hirë të vërtetësis kështu? Shiko, atë revista unë i kam cituar me shumë korektësi, se unë kam një libër të pabotuar, të përfunduar, për të pabotuar, për mardhënjët e mija me strukturat e Bujar Bukoshit.
që e ka marrë titullin pranë dhe lartë luftës. Se ishin shumë pranë, për mbetë shumë lartë, në kupton? Dhe aty i kam cituar për të arsyetuar këto që po bisedoj. Por pa tjetër që t'i japë t'i shohësh, sepse pas ta i dua unë ata prapë. Në regull, edhe mund t'i citojmë në emision për hirë të saktësisë kështu, sidomos ajo pjesa se tash kë krah shumë po thirën në emrin e Ibrahim Rugoves, ndërku që dhjet që ne dim kemi 1 milion fakte unë te plot të tjerë, që kanë qenë kundërshtarët më të mëdhajt Ibrahim Rugoves. Jo, unë nuk po them kanë qenë. Unë bi revistë, unë lexoj aty, dhe qirë konkluzion vetë, nuk më intereson mua. Bilata revista pa tjetër që duhet tjene dhe në bibliotekë, mund tjene dhe në bibliotekë në Prishtinës, në është ka në ardhura. Si përfundut bisedën me Ahmet Krasniqin atë ditë në zyre? Për çka u morët vesh? Me Ahmet Krasniqin u morën vesh kështu. Si profesionist. A lejohet të kryohen dy ushtri në Kosovë? A është funksionale një veprimtari e tillë? Jo. Joja e fort nga të dy. A duhet ne të shfrytëzojmë edhe fondin e qeverisë për të stërvitur njerëz që të shkojnë në luftë? Po. Poja e fort nga të dy. Atëherë, Zoti Ministër, në marrëveshje me mu, të japë hapsirë, të kryosh sa reparte të dush, në zonën e divizionit tim, të stërvisësh sa ushtarë të dush, por, në momenti që mbaron stërvitja, këto ushtarë dhe të janisim shtabit përgjithshëm në Kosovë. Edhe këtu ka qenë po e fort nga të dy. Më kuptonë, në më thonë, është kjo një marrëveshje e plotë. Në këtë atë ditë është caktuar edhe pranimi i repartit në Kolç, ka qenë një repart në Kolç, edhe pranimi i repartit në Kalimash. Sepse që një karadak, nuk e di e kishte karadak, unë e pata inspektuar atë, që vendose të ura drinit zi, si për të bërë reklama, kupton që jemi edhe ne këtu, nuk e shaja djalin, a kupton, djali mirë ishte ai, në shtak ishte qef me luftu, nuk e di, kishte një 35 ushtar, aty ke ura drinit bardh, ku shkon rruga për në krum. Por unë i thash Ahmetit ma hiqë urgent për këtë karadakun për këtu, pas të patar një Armando, nuk e di se si e patemi në vërtet, dhe bile unë e kam kërkuar këtë Armando dhe s'po e gjej do të dhe sot e kësaj dite se nuk e di ku është. Këm pas shumë dëshirë, ta njohë, ta takoj edhe njëherë, sepse ai pati pak konflikt me Halil Bicën në vitin 90, në janar vitin 99, kur në liroj një repart në Kalimashit për të stërvitur trupat, dhe nga konflikti me Halilin unë detyruar të largohet nga Shqipëria fare, ai. U kthye pastaj në kuadër të zbatimit të thirrjes shtabit përgjithshëm për mobilizimin e përgjithshëm në mars 99-s, edhe ishte i ngranuar në luftë, por prej asaj kohe tani nuk e shoh më, nuk e di ku është. E kam kërkuar vazhdimisht vëllai, ishte që për mua që djalë e mirë. Nuk e di se ç'mund mendoj njëri apo dikush, por që ai deshi të bëhej me ne, na liroi repartin me gjithçka kishte. Në magazin se duhet me hangër njerëzit, me krevate për të fjetur, me poligone, me bazë materiale, me gjithë. E liroj reparti, godina ishte e imja, kupton, por ishte dhënë që Ahmet Krasniqit në qëshor 98-ës, dhe do duhej që të shfrytëzohej, sepse erdhi ke unë plaku, Gjeladini, dhe ta kemi një 76 ushtarë, në moment që në ka ngellë në rrugë, ku t'i fusim t'i stërvisim. Unë nuk isha më asë një mundësi strehimi, vetëm që se do ngrinim fushim. Fushime nuk ishim dëshirë shumë me ngritur ne. I vendosim në përkazerma edhe të dëmtuar, apo jo në përfqatra, sepse është më vështirë të mbash fushimin për një fatë pakcaktuar. Ne nuk e dizim ku do përfundoj lufta, që hajtë po e ngrem një javë, një muaj, tre muaj, edhe pas taj do t'i heqim. Kjo ishte diçka e përhershme. Atër e thirëm këta Armando, në i thamë, meri këta ushtarës të rvidje dhe t'i qëmë në front. Era d'akord. Në momentin që ne quam ushtarët atje, atë thirrë Halil Bica në Tiranë, u konfliktuan dhe djali u detyruat të largohet nga Shqipëria. Në më kupton. Vetëm, në diçka është të çuditshme tash të personazhi Halil Bicës. Në librin e Bedri Islamit, bashkë bisedim me Ibrahim Kelmendin, del gjithmonë si pas Ibrahim Kelmendit, se Halil Bicën e kishtë dërgu në shtabë
të Farkut, së bashku me Xhaferi Jasharin dhe disa të tjerë, Ibrahim Kelmendi ose Nik Rah i Lypykës, i beson të kësaj teorie, këti spekulimi? Sinqerisht, unë kam parasysh, se ta po na përzihen pak këto mendime tani dhe dalin nështa një problem del për para, një problemi që ka ndodhë më herët, por... Me qënë se jemi të Halil Bica. Por pikisht se ne duhet të vim ke Halil Bica, pa tjetër, por duhet të vim ke Halil Bica kur ai bëhet minister i mbrojtjes. Ne shkojmë me radhë, harrojmë për një moment këte, ju takut prap me Ahmet Krasniqin në Tiranë. Shkojmë, Ahmet Krasniqin në takut shumë herë. Të një nuk di të saktoj, kem të takut 5 herë apo 6 herë. Unë di momentet kyqe. Unë i kisha thënë Ahmetit që ti duhet bësh mos të bashkosh me Zekën. Dhe me thonë, kur thësha unë, ti Ahmet duhet bashkosh me Zekën, personifikoheshin këta dy individ... U që këja dhe Farku. Që bënin dy strukturat, ta më kuptonë. Po. Dhe kjo ishte kushti që unë i kërkoshe mënyrë vazhdojshme Ahmetit. Kuptohet, ja kërkoshe me dhe Zekës, po Zeka e dinja që e ka këtë dëshirë, ta më kuptonë. Zeka kishte këtë dëshirë, kishte këtë alternativë të dëshirushme shumë për të realizuar, sepse ai donte unifikim të forcave dhe strukturave. Nuk mund pranonte ai që të kishte në përkom njerëz që ti vinin stërkom sasaj. Plus nga arkesës duhet të përballonte edhe stërkom sasaj. Kështu që kemi biseduar, unë kam shkuar, më ka ardhe, më ka marrë Halil Bica bile, e më ka shkuar të zyrat, kërë kanë pas këta në heri, kanë pas zyrat diku, të qyteti studentit, rruga Elbasanit, nuk e di, rruga për Elbasan, po e di që më kanë zbritu nga makina dhe më kanë ullu në një rrugë poshë, kështu më kanë futë mërën atje, të Ahmeti, aty kam njohur edhe këtë Agim Mehmetin, në atë moment, bile nga i takim kam një kujtim, një dëlbit vogël, që më ka falë Ahmeti në atë moment, e kam edhe sot atë kujtimin e Ahmet Krasniqit, i dërbit vogël që ma dhe aty në zyrë, nuk është funksionale, si nuk e di, nuk e kam përdojrë asë një herë, me një ashtu. Edhe, jemi takuar aty, kemi biseduar për shumë gjëra, pas ta jam takuar për sëri me Ahmetin, dhe herë e fundit që unë jem takuar me Ahmetin, është 14 shtatori i vitit 1998. Bila ditë, me lajmë ka ndodhur një incident që mua më krijon një situatë. Të lutem, atë ditë është bë varrimi Azem Hajdarit në Tiranë. Atë ditë... Ka qenë po tuj se gjendje lufte. Ka qenë gjendje lufte në Tiranë. Po. Dhe pikisht atë ditë, Ahmet Krasniqi ka qenë zyrën time, bashkë me Ahmet Alushanin. Të dy bashkë. Ahmeti është dëshmitar i gjithë asaj zhvillimeve të asaj dite në mes nesh. Atë ditë mua më ka thënë Ahmet Krasniqi që do të vi me Zekën të këti brënda datës 30 shtator. Unë nuk zova shumë, bile e kam përqafuar të një Ahmet Alushanin, sepse u gëzova që ai do vinte. Pasi tendenca Ahmetit ishte për të shkuar edhe vetë personalisht në Kosovë, në shtabë përgjithshë. Pak të në mërdojnët me mua. Tani unë nuk mund të letëzoj brëna asaj, unë letëzoj që kanë thjerë kjo. Më kuptonë. Dhe më këzoj shumë kjo. Atë ditë kemi ne gjithë ditë në bashkë. Po atë ditë kishte ndodhë një incident. Për këte desha me të pytë marja e revoljes është spekulu shumë. Në media. Atë ditë ka ndodhë një incident. Të ure drejnit zi ka qenë posë bloku policisë, dihet e. Po. Duka ardhur makina me Ahmet Krasniqin, me gjithë shoqërusat e vetë, me Ahmet Alushanin dhe Fuad Ramiqi. Kur kanë... Policia i ka kontroluar rutinë, se nuk e dinte kush ishte Ahmeti, a më kuptonë? Sigurisht. I ka kontroluar, ka bërë kontrolën rutinë dhe i kanë gjithë Ahmetit pistolet. Të tjerëve jo, nuk kanë gjithë armë, Ahmeti i kanë gjithë pistolet. Dhe ku i kanë gjithë pistolet, i kanë thënë, ti duhet vishë komisariat. Sepse të gjithë armë. Regullë, sigurisht. Po, ndërhyn Fuad Ramiqi. Dhe më thënë, si pas shpjegimeve që u informova, unë më vonë, kjo ka ndodhur, ndoshta, nuk e di, mas i është vrarë Ahmeti, kjo informacion.
Ndërim në fuadra miqe dhe I thot, a ka mundësi policve? Quajni se ma gjetët armën mua dhe më merrni mua në komisariat, mos e merrni këtë se kjo është shefi ime, është turp të vinë komisariat. Policë, thonë, po, dakord. Dhe më në fuadë në mbyllin në komisariat. Ameti me gjitha me Talushanin vjen në drejtimin e zyrës time dhe gjatë rrugës u pas ka thonë Ahmet Alushanit, Ahmet Alushan, se tjetë nuk të koshim, mu se tjetë rrinë për jashtë. To e vetë me Ahmetin, edhe me në të shqyrusat të të qak ishta ishin në borë. I pas ka thonë Ahmetit që mos I thoni generalit për incidenti që në ndodhi, kam jaf pun të veta, mos të ngarkojme dhe me budalishtet të tila. Sa ta të këshin tërguar atë ditë, kështë të zhjithur problemi shumë letë. Kështë arë vetë, shefi komisariati, e kështë e punë pistolet, e kështë e kërguar dhe falje. Se nuk kështë pëse në me denigru një ministrë të mbrojtjes të Republikës Kosovës, përmvarësisht sa funksional ishte. Kështë e një emër dhe përdej sa ishte I Kosovës, ne duhet të respektojmë dhe të nderojmë. Ky ka qenë parimi, jo vetëm imi, I gjithë funksionarëve, përmvarësisht nga kapacitetet dhe mundësit për të ndihmuar, apo për të mos ndihmuar luftën, apo dikën tjetër. Që asë dishoja unë këtë punë, por ai duke dashtë të më favorizoj mua, nuk I lejoj që ta bëjnë prezent momentin. Kemi një që ditë në bashkë, kemi biseduar për gjëra nga më të ndryshmet, edhe për fuqizimin e luftës, edhe për mënyrën, edhe për mundësit, edhe për gjitha gjërat e tjera. Normal, edhe për shqetësimin, sepse kishim televizorin për para dhe ishim të parë se çfarë ndodhë në Tiranë. Edhe ato e kishim në mënyrë të vazhdushme prezent. Bila ditë ka ndodhë një farë incidentin mes me edhe ati, sepse duke dhe në lajme televizori, jep një burë, një djalë të ri, një rrëth 25-30 vjeqarë, të rëzduar në portë në shpisë të vrarë, për mbysë, po vetëm në breg banjë. Në lakurisë vetëm në breg banjë. Ajte të në lajme. Dhe Ameti ishte indjeshëm, Ameti. Shumë indjeshëm, Ameti. Shiko që kanë bërë maskanajnë ta. I thashtë, dhjo, Amet, të tirë të nduat isho gjithë kështu. Gjendare, se fletë kështu. Si më s'fletë. Po, aje është djaliri. Pse e pretë sërbin në kërvat të gëruas. Sërbi pritë të të rëshem, a e mdorë. Si ta presë në kërvat të gëruas, që është të abonaj. Të tirë të duat gjithë kështu, Amet. Jo general, Ameti u të rëndit jashtë mase, sepse I erdi që di mënyra e të shprehurit të tema. Më kuptonë apoj, në mund që një farë incidenti, po jo për qef mbeti, jo në e problem kështu për tu. Dhe e përcola, me sa di unë atë natë ka fjetë në Kolsh, nuk e di. Pas taj se në cilë rrugë ka shkua, ka shkua nga Beramsuri, në Papaja, ka shkuar direkt për Tiranë, nuk e kam verifikuar. Më vonë, kur u vra Ameti, doli çështja e Revoles. Po. Kur doli çështja e Revoles, shumë është spekulim. Ahmeti, po më duket Ahmet Alushani, më tregon që kështu na ka ndodhur dhe Fuadi ka qenë në biro ca ditë që kemi ardhur tek ti. Si more, po. Atëherë kam thirrur unë një oficer policie që ishte djali I Joni, që ishte I luftës, që ishte shefi krimeve atje. Nuk po ja them emrin sepse është në detyrë dhe sot edhe s'dua të ta bëj nështa duham t'i bëjmë mire e I bëjmë keq, e kam thirë, I kam thonë, djallë, që është puna? Po, ka ndodhë. Mirë, ta shko merë pistoletën dhe birma këtu, se duha ta kemë këtu. Më thonë, nuk e kemi, si nuk e keni? Ka ardhe e ka marë bashkëshorti Ahmet Kresniqit. Bashkëshorti Ahmetit, sa po, ka ardhe e ka marë një flokë bardhë. Unë kam këtë kryet nga këj Alushani, a I kam ledhë të tyrën në kuptimin që më su merë me këtë punë. Unë se nga të rova me këtë punë, por më vonë më sova që e shoj që Ahmet Krasniqit nuk ishte flokë bardhë. Dhe unë nuk e di kush ka qenë flokë bardha. Që ka marë pistoletën duku paracitës të bashkëshorti Ahmet Krasniqit. Por ato e ka marë në komisariatin e kukësit. Jo në Tiranë si spekuluat e kanë marrë shikësit në Tiranë komisariat. Kjo është spekulu shumë, sa është thonë që e kanë qarmatos shiku para se ta vrisnin, ja morën në Revolën. E kuptonë, është krejt sporadik, do më thënë, ka ndodhër krejt rastisht të post-bloku I drinit zi, para se me hinë kukës të artë ka unë. Ta shpudel krejt që Revolja ka qenë kukës dhe Revolja në ka morë dikush
krejt me emër thallës, duke u paraqitur. Flokbardh, e njohin atë Flokbardhën ata, e njeh dhamë ta Lushan edhe ky Halil Bicaj. Halil Bicaj, po, po. Por edhe ai Fuad Ramiq, mund ta njohin edhe shumë të tjerë, Ramabaja, kush janë ata të tjerë. Çudia është se tash del për shembull Ibrahim Kelmendi thotë se Ahmet Krasniqin e ka vrarë një ushtari të Ajrzemës në Tiranë. Çudi, nga barcoletat më të çuditshme që janë dëgjuar rreth vrasjes të Ahmet Krasniqit. Ahmeti ka bërë gabime. Do të dish. Realisht Ahmeti ka bërë gabime. Çfarë kuptimi? Në kuptimin që me datën 16 shtator është intervistuar Tahir Zema nga televizioni që jep të lajmet për Kosovën. Po, po. Është intervistuar Tahir Zema. Është në emision. Kush bën në arkiv e gjen? Do ta gjejm në arkiv, po me 16 shtator. Me 16 shtator. Është intervistuar Tahir Zema duke raportuar nga fronti i luftës. Po luftojmë, i kemi vënë përpara, i kemi bërë, i kemi kthyer etj. Dhe me datën 17 shtator, po në lajmet e televizionit për Kosovën, Ahmet Krasniqi dekoron Tahir Zemën. Unë e shohën kukë dhe unë lutrunt. Ky i frontit djem Kosovë, dekorohet sot në Tiranë, si ka mundësi? Do me thënë intervista ishte dhënë në zyrat e Tiranës, nuk ishte dhënë në frontit e Kosovës. Edhe dekorimi ka ndodhë mrena teritorit Shqipërisë. Por, s'ka rëndësi ku ndodhi. Jo, ka rëndësi. Jo, shiko, të lutem, nuk më interesojnë këto mua, jam kaq formale, kur vje puna për ta analizuar situatën, sa nuk më interesojnë fare. Të marrë 30 dekoratat ja kështë e vënd. Jo, po mendoj ka rëndësi teritori. Me qëfar fantazi e raporton si kur jam në front dhe dekorosh në Tiranë, o zëtëni. Ka shmashtrim monstruos. Ahmetit, ja, a i ka vdekur, mund se a bëj halal të veprim. Se kam qujtë kur am, atë mirë, po nuk kam patur kohë ti kërkoj logarise, mas ka të dilë që vdish aji. Mm-hmm. Për ti thëmë pëse e bërë këtë veprim, pëse e rënë kurs. Unë të animaj, një shem veprimtarin e Tahir Zemës. I dishem edhe dorëzim në armëve, i dishem edhe spitalin ushtarak që u tha ushtarve, mos i merë lini këta se merë të kërshi kush, se i ngetë kush këta të plagosur, dhe e rëzër të i lynë luftar me benzin e i dojën e i bën shkrum. E din luftar që kanë, njerëzit që kanë qenë me ta që u ka thonë, lëshon armë të një në kufi, se nuk ka ma u që ka, i ka të tëru luftar të i fugjën armë, mos i marë me vete, të një unë ma e njifëshëm të ahirin, e dishem se cilën është vizioni dhe cilën është drejtimi i këti njerë ju. Ishëm i sëqaruar më tashmë. Atëre, duke patur këtë sëqarim. Unë e dëgjoj që a jep intervjist që po lufton në front, dhe e shikoj duke u dekuruar në Tiranë, kjo mund ndodhët një njeri në dy vendet njët në kohë? Kjo së mund ndodhë kur? Pra nej, këto ishë janë gabime. Unë thash, s'kam pas kohë mo me kontaktu Mahmetin, me i thonë pëse e bërë këtë veprim. Por që realisht, nështë të Ibrahim Kelmendi e di këtë punë. Nështë të e di. Nuk duhet të para që kosh. Nështë të e di. Nështë të e njëh njëri unë që ka vrarë. Kjo është problemi Ibrahimit me ata, se Ibrahimi ka bërë edhe të tjera nuk... Me Ibrahimi nuk kam tjetër gjë për të diskutuar, për biseduar. Të ndalujmë të Ahmeti. I falë. Të cili Ahmet? Ahmet Krasniqi, për një moment. Dishëm të bëj pytje, me të përkujtu diçka. Kur kemi fol bashkë, unë kam një shprehje që tham gjithmonë kur kemi fol bashkë, arsyeja kësaj është se shumë kolegëve të mi u them që nuk mund zhvillosh një intervistë me një person, kushdo qoftë ai, pa u taku disa herë, pa lexu për te, edhe pastaj pa i thonë që kur kemi fol bashkë, se kur kemi fol bashkë, s'kemi fol për futboll, po për temën që po e zhvillojmë. Ju më keni thonë që Ahmet Krasniqi erdhi te unë dhe më tha, general, ne kemi porosit armë moderne, ne do sjellim armë me aeroplana. A jo, s'kam thënë kështu. Hmm? Jo, s'kam thënë kështu. Jo. Kush t'ka thonë? Është diçka tjetër kjo. Për aeroportin e Kukësit. Të lutëm të në të mbaroj këtë qështjen e Ahmetit. Ta theme dhe ata. Ok. Ahmet Krasniqi tashmë u vra. Po. Unë kam ndjerë dhimbje, po edhe shqetsim. Uhum. Pse shqetsim? Kush do jetë vend ti? Si do merë vesh me ta? Nga do vi aji? Qëfar koncepti ka?
çfarë vizioni ka, çfarë drejtimi do marr. Dhe kur unë në ditë të para tetorit u informova që detyrën e mori Halil Bica, u gëzova shumë. Gëzova se ishte një person që unë e njihshëm. Dhe ai Halili kishte një shprehje. Sa herë takoi me mua, thoshte, i thoshim Halil, çfarë po bëni? Thoshte general, Baca e cënë javash. Ahmetit i thoshte Baca. Pa. Dhe tani unë më mbeti në kujtes kjo e Halilit, Baca e cënë javash. Kur u bë Halili, unë nuk zova shumë, se tani vërtet kisha këtë Baca e cënë javash. Unë ngrita shkova në Tiranë, tani më Halili e kishte zyrën, kishte pasikur nga atje ku kishte qenë, ku kisha qenë unë me Ahmetin dhe kishte zbritur në Laprak, kishte një godinë. Alamet godinë, po. Një godinë madhe që sa tje. Unë gjitha në zyrën e tje, në katë dy dhe tje. Edhe takova, i thash, ju morët dëtyrën në Ahmetit, sa po. Urime, i thash. Më ke thonë që Baca esë një vashë. Baca të alëshë rrugën. A ka mundë si të ishë më shpejt? Sa pa tjetër më shpejt. I thash, shumë falim ndërit. E dyta i thash, ka dy rrugë. Sa po. Njëra rrugë bjeke unë, tjetëra qënë të ta Erzema. Cilë do të mbajsh që ta di sotë. Absolutisht rrugën për këte. Se shki kujdes, se me ta gjithë ta Erzema me ato që ka bërë, duke bashkëpunu me ty, kemë punë edhe bashkë pastaj. Pra ne, është moment i fundit, të marrësh drejtimin nga duhet të shkosh. Absolutisht ta në rrugën për këti. Nuk ka qenë vetë Mameti aty. Ka qenë edhe ta rezultarët e tjerë. Le të tregojnë kush ka qenë, që nuk i majmen tani se kush kanë qenë ata. Bile ta Tahiri tha tani është larguar nga Shqipëria, e s'kthehet kur më këtu, as do merremi kur me të. Ky është problem tjetër i thash, por ki kujdes. Tahiri e ka konsumuar 310 dhëut. Mos merë rrugën për këtë Tahiri. Kur dhjot. Jemi në linjë bashkë, i kam dhe ndorën, kam ikë në punëtime dhe kam filluar të bashkëpunoj me shumë sinceritet me Ahmet Krasniqin. Për fatin e keqë, a e më thoshte Baca e s'nja vashë, po nëse Baca i pa të bëtë tre hapa, Ahmeti nuk bërë asë një hapë. Kë Bicaj e ke fjallë? Kë Halil Bicaj. Halil Bicaj. Halili nuk bërë asë një hapë. E stopoj situatën aty ku ishte. Po kush? Por Halili ka pas një gjë, i ka pas marrëdhënie shumë të mira me Bujarin. Bujar Bukoshin? Kanë qenë në linjë, në sinkron. Në shkëlqyer. Dhe pastaj kanë qenë në konflikt me Ibrahimin. Ibrahim Rugovën? Po. Në më thonë, në veri kishte me ju përmen kush emrin. Në veri, më kupton, sepse ishin kriju këto mardhënje, sepse si duket, mardhënje Bukosh, Rugov, ishin të përplasur, dhe tani ata mbanin nga shefi. Nuk e ushqen të mirë Ahmetin Bujari, ishte me Rugovën ai Ahmeti. Bica. Ahmeti kishte, ja, Ahmet Krasniqi, po. Ahmet Krasniqi, kishte edhe një vizion më të sakt, më të qartë, Ahmet Krasniqi. Ishte më vizionar në pikë pamje ushtarake. Mirë, këtë çështë s'ma sarove çështjen e magazinave. Ka ndodhur më vonë kjo. Më vonë, okay. Kjo ka ndodhur më vonë. Shiko. Kush ta tha këtë pyetje? Kush ta bëre? Ka ardhur tek unë një delegacion. Me një kolonel shqiptar, që quhet Ahmet Osmani, kolonel i liruar, unë kam shumë shok, a i ka qenë drejtori i armatim municionit të ushtisë shqiptare në vitet 92-97. Dhe a i kishte hynë në mardhënjë në bashkëpunimi me strukturat e Bukoshit, e këshin thirur, a i kishte një ngranuar, s'ka rëndësi, a i ishte një oficer shumë i mirë, mjeshtë e armëve, dhe erdhën bashkë me këta. Në krye të këti delegacioni ka qenë dikush me mbijemi një ashari, si i shkurt, si i shnosh, nuk e fiksojemi, me thënë të drejtën, se kush ka qenë, po e di mbijemi një ashari. Gjafer i ashari. Nëse ka Gjafer. Pak kuqalosh. I shnosh, i mbushur, jo i gjatë.
oficer me shumë përvojë në armatën e ish Jugosllavisë, i burgosur politik. Nuk e paraqitoj fare. Unë thjesht parashtroj bisedën. Ka qenë i burgosur në grupin, me Naim Malokun, me Fadil Demirin. I kam pritur me shumë dashuri, parashtrues se pavarësisht se këto nuk e njihja, Ahmetin e kisha shok timin, unë kishim punuar bashkë 4 vjet, shtam përgjithshëm, dhe bile kishim punuar në pozitat ai drejtor, unë specialist, do më thonë, më i lartë se ai se sa unë. Dhe ajta një vindë në zyrën tim. Ahmet Osmanin, se na janë përzi shumë Ahmeta. Jo, Ahmet Osmanin. Dakor, oficerin shqiptar. Ashtë krutonaj. Ashtë oficer, aje sot, edhe sot është në Tirana, jeton në Tirana. Dakor. Ashtë i liruar, ashtë i liruar, kuptohet. Dhe, ka në rëdhë bashkë. Më thonë muet, në kemi arë për një punë, general. Flisni. Sot në nga duen sa magazina masive, sepse kemi blerë materiale, armë, municione, materiale ushtarake, në sasi të mëdha, dhe duam t'i sjellim, po s'kemi ku i magazinojmë, dhe duam në animosh, t'i t'na japësh informacion, se këte në këtë zonë duam t'i kemi sa më afer kufirit, në këtë zonë duhet t'ketë magazinat të mëdha, masive, që t'na shërben ne, i marim me qera, në nënshkruem kontrata ma ata që i kanë, a që shikanë, edhe ti shvizdojmë për t'i magazinuar këto malëra. Dhe unë si qishë e thesh, a janë njësur kolonat? General, në duen magazinat para prakisht. Magazinat janë gati, janë pastruara, të ruajtura, që ranë e paguajun. A janë njësur kolonat? Ta thanë jo. Jo, thanë nuk i kemi njësur, po e ardhëm për magazinat. Atëherë, njësë një shpejt kolonat. Kjo ka qenë? E para. E para. E dyta. Sot po kemi edhe një problem tjetër. Ha, të aeroplanat. Po, i sa më urlo, sa ne kemi vendosur të blejmë nga Irani ca armë shumë moderne. Po nuk duam t'i sjellim kështu për tokë. Po duam t'i sjellim direkt me pas mundësi me aeroplan direkt tek ti zbarkojmë këtu. A ka këtu vend ku mund t'ulen aeroplanat? Është ngritur aeroplani? O general, mos bësh aka, unë po them sinqerisht, aka, ora aeroport në kamunë, unë jam pronar i aeroportit. Ti e ke ngritur aeroplanin? Që ta bjerë materialin. Magazina është, aeroporti është. Nisi kolonën, ngri aeroplanin. Edhe hajde. Je mirë pritur. Në dispozicion gjithçka. Po ti na e bëre sa shumë lehtë problem. Po ka që lehtë është më vëllai problemi? Nuk është ne problemi i dorshëm fare. Është ka që lehtë sa po ta them unë. Bjeri mjetët. Do të me kaq që më ndarne me atë Jasharin? Edhe s'erdhën kur as armët as aeroplanat. S'erdhën kur më. Do të pyes në pjesën e dytë bisedës që do e vazhdojmë pikërisht për këtë sepse Xhavit Haliti, duke qenë përfaqësues i UÇK-s në atë kohë, i kishte dhënë garancione të 100% të perëndimit vendeve perëndimore, sidomos cies amerikane, që UÇK-ja kur nuk do të përzihej me vendet e blokut musliman. Nga që ishte hap nga Miloševiqi, një propagande jashtëzakonshme, se UÇK-ja ishte fundamentaliste, do të krijohej një shtet musliman e tjera e tjera. Ndërkohë që edhe Bukoshi i ka bo akuzat e tila ndaj UÇK-s, djemve të UÇK-s. Dhe kjo që thoni ju është shumë e vërtetë, që ka pas tendenca që të blieshin arme nga Irani.